raste nga më të ndryshmet në fakt. Ishte e duhur në momentin e duhur? Amnistia është gjithmonë e duhur, do të thënë, unë nuk jam i thari i madh i ndëshkimit. Unë jam e kundërta. Pra, unë besoj se amnistia është gjithmonë e duhur. Mund të mos ishte zvarris kaj shumë që nga nëntori deri në prill, duke i lënë pezo dhe duke i ashtu praktikisht disa muaj burg atyre personave që i kapte amnistia. Unë e kam djek me vëmendje edhe deklarimin e Ulsi Manjas, Ministri i Drejtësisë, edhe të Gazmend Bardhit, në mënyrë të përsëritur, në përgjigje të akuzave se po amnistohen njerëzit e korruptuar, njerëzit me rrezikshmëri të veçantë. Dhe nuk kam vënë re në tekstin, që edhe e kam lexuar tekstin e ligjit për amnistin, nuk kam vënë re realisht hapësira për të favorizuar krimin e organizuar apo edhe njerëzit me rrezikshmëri të lartë të shoqërore. Në këtë kuptim, mua më duket një amnisti korrekte, e dobishme, kur nuk është drejtësi e kulluar një amnisti, ka gjithmonë harresa, teprime, ka mënyra, do më thënë, për ta sulmuar, dhe do të thotë ka dhe mënyra për ta bërë më mirë. E qartë. Dhe me një pyetje të fundit, do doja ta mbyllja këtë intervistë sot, ku kemi cekur zhvillimet më kryesore, zoti Mustafaj.